me hirin e Krishtit, vëllezër të dashur, do lexojmë nga profeti Jeremia 11. Pra, Jeremia 11, profeti Jeremia 11. Kjo është fjala që ju drejtoi Jeremias nga anë e Zotit duke thënë: Dëgjoni fjalët e kësaj beslidhje dhe folu njerëzve të Judës dhe banorëve të Jeruzalemit. U thuaj atyre, kështu thot Zoti, Perëndia e Izraelit, i mallkuar qoftë ai njeri që nuk dëgjon fjalët e kësaj beslidhjeje. Që unë u urdhrova etërve tuaj ditën që ju nxora nga Egjipti, nga furra prej ekuri, duke thënë: Dëgjoni zërin tim dhe i bëni këto gjëra në bazë atyre që ju komandoj. Atëherë ju do të jeni popullim dhe unë do të jem Perëndia juaj. Me qëllim që unë të mund të plësoj betimin që ju kam bërë etërve tuaj, t'u jap atyre një vend ku të rjedhë dhe qumësht e mjalt, ashtu si shpondodhë sot. Unë u përgjigja dhe thash, kështu qoftë o Zotë. Atëherë Zoti më tha, shpalli tërë këto fjalë në qytetet e Judës dhe në për rrugët e Jeruzalemit duke thënë, dëgjoni fjalët e kësaj beslidhjeje dhe zbatojeni në praktikë, sepse i kam nxitur me i sistim etri tuaj nga dita që i nxora nga vendi i Egjiptit deri më sot. U kam nxitur me urgjencë duke thënë, dëgjoni zërin tim. Por ata nuk e dëgjuan, as e vunë veshin, por se cili eti si pas krijesisë së zemrës së keqe të tij. Prandaj unë do të bëj që të goditen nga të gjitha gjërat e përmendura në këtë beslidhje, për të cilat kisha urdhëruar t'i respektonin, por që ata nuk i respektuan. Prandaj Zoti më tha, u zbulua një komplot midis njerëzve të Judës e midis banorëve të Jeruzalemit. Unë janë kthyer në paudhësitë e etërve të tyre të lashtë, të cilët nuk pranuan të dëgjojnë fjalët e mia dhe nuk shkuan pas Perëndive dhe u shkuan pas Perëndive të tjera për të shërbier shtëpia e Jeruzalemit dhe shtëpia e Judës kanë shkelur beslidhjen që unë kisha lidhur me etrit e tyre. Prandaj kështu thot Zoti. Ja, unë do të sjell mbi ta një gjëm nga e cila nuk do të mund të shpëtojnë. Ata do të klithin, por unë nuk do t'i dëgjoj. Atëre, qytetet e Judës dhe banorët e Jeruzalemit do të shkojnë të klithin Perëndive të cilave i kanë djegur të mjam, por këta nuk do të shpëtojnë në kohën e gjëmës të tyre. Sepse o Judë, Perëndit e tua janë të shumta si qytetet e tua, dhe altarët që keni ngritur për atë gjë të turshme, altarët që keni djegur të mjam Bahalit, janë shumë si rrugët e Jeruzalemit. Prandaj, mos u lut për këtë popull dhe mos ngri për të asnjë britëm as lutje, sepse unë nuk do të kënaq kur do të klithin mua për fatkesit e tyre. Çfarë bën i preferuari tim në tembullin tim, kur ka kryer shumë veprime të kopshme, a do të mundin mishat e shtrenjtëruara të largojnë për te ligësin tënde me qëllim që ti të mund të dëgjosh? Zoti të kishte thirrur me emrin Uli dhe i gjelbëruar, i bukur, në fritet të shishme, në zhurmën e një rëmuje të madhe, a i do t'i vërë zjarë dhe degët e ti do të shkatërohen. Zoti ushtrive që të kishte mbjell ka dekretuar fatkesin kundër teje për shkak të ligësisë sate në dëm të vetë shtëpisë Izraelit dhe të shtëpisë Judës duke provokuar zemërimin tim dhe kudë djekur të amjam Bahalit. Zoti ma bërit e ditur dhe unë u mësova atere tim më tregove vëvrimet e tyre. Unë isha si një qengj i butë që e qojnë në tërtore dhe nuk dija që kur disin intriga kundër meje, duke thënë të shkatrojnë më durimin bashkë me frytin e ti dhe të zhdukin nga toka e të gjallëve, që me qëllim që emri ti të mos kujtohet më. Por, o Zotë i ushtrive, gjykatës i drejtë që shkirton mendjen e zemrën, tregom akmarjen të ndën mbi ata, sepse unë të bëra të njohur çështjen time. Prandaj, kështu thot Zoti përsa i përket njerëzve të Anathothit, që kërkojnë jetën tënde duke thënë, mos bëj profecira në emër të Zotit, që të mos vdesësh nga dora jonë.
Kështu pra, thot Zoti ushtrive, ja, unë do të dënoj, të rinë do të vdesin nga shpata, bitë e tiri dhe bijat e tiri do të vdesin nga uria. Nuk ka për të mbetur asnjë prej tyre, sepse unë do të sjell një gjem mbi njerëzit e Anathothit në vitin e ndëshkimit të tyre. Amin. Tani, Zoti po viziton Jeremin. Do vizitoj shërbëtorin ti, do flasim me të, do bisedoj me të, dhe do të sjelli fjalët të shkuara, të tashme dhe të ardhmet. Pra, të fjalëve të Perëndis që shprehin dëshirin e Perëndis. Fjala u bë pra tek Jeremia sipas Zotit. Dëgjoni fjalët e kësaj besnikë dhe folur me njerëzve të Judës dhe banorëve të Jeruzalemit. U thuaj pra i drejtohet Jeremist, të cilët i jep urdhër që të takoj popullin e Judës dhe popullin e Izraelit dhe të tregoj dëshirën e tij të parën për të ardhë të kaluarën. Dhe i tha atyre, kështu thot Zoti, Perëndia e Izraelit, mallkuar qoftë në fjalët e kësaj, pra ditën që unë të nxorra nga Egjipti, ju thash, i mallkuar do jetë ai që nuk dëgjon fjalët e beslidhjes që bërëm bashkë që ti zbatoni. Dëgjoni pra, me kujdes fjalët e mia dhe përfundimi do të jetë unë do të jem Perëndia juaj dhe ju do të jeni populli im. Pra ka dëshirë Zoti të marri me dashurinë e tij perëndish të perëndishme pra bashkëlidhjen e popullit me popullin që zgjodhi me një kusht që populli ose njeriu kujdo kohe do të ketë këtë kërkes brenda në zemrën e ti. Të dëgjoj fjalët e Perëndis, fjalën e frymës së shenjt, që shprehin dëshirën e Perëndis, ti dëgjoj me kujdes dhe me dëshirë të vendosur dhe të patundshme të zbatoj dëshirën e Perëndis. Pra është kushti që Zoti të marrë mbi vete popullin e tij dhe ta bëj popullin e tij dhe ta bëj bet Perëndia Perëndi i tyre. Përfundimi, i nxori nga toka e Egjiptit, i drejtoi në tokën Kanan me atje ku rritte qumësht dhe mjalt, i bekoi, i vendosi atje dhe këtë e bëri si përmbushje të premtimeve dhe të dëshirave që kishtë dhënë Zoti të Abrahami, të Isaku dhe Jakovi. Pra besnik dhe kështu filon Perëndia, unë jam besnik në fjallën time. Ato që ju them, ato që ju profetizoj dhe ju premtoj për të ardhmen, me gjithë sigurin unë do t'i zbatoj dhe do bëj akoma më tepër dhe më të mira dhe më të bukura nga ata që ju them dhe ju premtoj, me një kusht që juve, me shumë kujdes, do të gjoni fjallën time dhe me shumë këmgullje, do të zbatoni këta. Dhe kështu me të vërtet, ato që premtoj Perëndia, ato dhe zbatoj dhe një popull, në një dobësit të mërshme, të panjohur, në panjohuri, dhe të mungese të çdoj force, shërbëtor dhe sklev për 400 vjet në Egjipt, Zoti jom që arriti ja i nxori, i çliroi me një dorë të fuqishme, jo vetëm që i drejtoi në bazë të mosbesimit të tyre në shkretir pa uri dhe pa uetur dhe pa këpusit të tyre që të vriten nga këmbë do me thënë, dhe këshumë e rëzisnishme kjo të sëmuren. Pa çka se lindja e parë vdiq për shkak të pabesimit të tyre dhe lanë kockat të tyre në shkretë të tyre. Por fëmijët e tyre erdhen u futen me lavdi në tokën që premtoi Perëndia, që ndërtuan akoma dhe më me lavdi atë që tokën që premtoi Perëndia,
dhe Zoti i vizitoi përsëri dhe i tha, në qoftë se juve vazhdoni të dëgjoni me kujdes fjalët e beslidhjes sime dhe me këmbgulljet i zbatoni ato, atëre unë do të vazhdoj të jem Perëndia juaj dhe ju do të vazhdoni të jeni populli tim dhe do të shijoni të gjitha premtimet dhe bekimet që janë të shkruara në fjalën time brenda ligjit tim. Por në vazhdim atëri tuaj nuk dëgjuan. Dhe këtu fillon vëllezër të dashur problemi. Dëgjuan me kujdes, në një moment zbatonin me këmbgulje, me dëshirë, por pa pritur në një moment ose avash pushuan të dëgjojnë me kujdes, gjersa pushuan që dëgjonin përfundimisht fjalën e Perëndisë. Nuk i intereson më fjala e Perëndisë dhe kjo mos do të thënë ngurim i tyre i qoj në mos zbatimin e fjalës së Perëndisë dhe ki popull i popull i Perëndisë dhe ki popull që ka Perëndinë e tij dhe ati Perëndi i takonte filloi që të binte, të largohej, të dobësohej dhe që të shndrohet nga përmbushja e premtimeve dhe bekimeve të Perëndisë siç është shkruar brenda në fjalën e Perëndisë, të bjerë në një largim nga Perëndia dhe në përfundim në mallkimet që shkruante ligji. Dhe këtu duhet ta kemi kujdes vëllezër të dashur, sepse Zoti i flet dhe për bekim dhe për mallkim. Por bekimin e sjell ai. Ashtu si Perëndia është dashuri dhe dashurin me dashuri mbush zemrat tona Perëndia, por urrëtjen nuk e sjell ai në jetën tonë. As zilin. Këto janë nga mishi dhe janë përfundimi i kujdesjes së mishit të njerëzit që largohet nga dëshirat e Perëndisë. Ashtu si me rilindjen largohet njeriu, ndryshohet nga bi i mallkimit në bi i bekimit, ashtu dhe me largimin nga Perëndia përsëri ndryshohet njeriu nga bi i bekimit në bi i mallkimit. Pra është shumë thjesht ta kuptojmë, kur ecim në dritë, jemi dritë. Kur largohemi nga zona e dritës dhe futemi avash në errësirë, në fund bëhemi dhe ne errësirë. Pra, jemi një pjesë nga errësira. Kur e vërteta e fjalës së Perëndisë futet brenda në jetën tonë, të gjithë ne dhe ne ecim dhe jetojmë në të vërtetën. Dhe vërteta si vjen? Me predikimin e Ungjillit, me fjalën e Perëndisë, me të dëgjuar nëpërmjet besimit. Por pa pritur, në qoftë se pushojmë të dëgjojmë fjalën e Perëndisë, atëherë avash ndërkohë si fillim jetonte i gjallë brenda nesh fjalën e Perëndisë, avash shuhet dhe një tjetër fjalë botës futet dhe krijeson brenda në zemrën tonë. Prandaj këmbgul fjalë Perëndisë që ishit duke pritur dhe qëndronit në mësimin e apostujve. Nuk është një diçka e përsosur, për shembull, që kërkon diçka të madhe që të vish në kish dhe shumë herë dëgjoj në shpinë mi dhe dëgjoj, lexoj. Është e nevojshme dhe e domosdoshme dhe këtu në shpinë tënde kur lexon do vi Perëndia të të mësoj. Të do bësh nxënës si frymës së shenjtë. Por kur nuk duhet të harrojmë dhe të shikojmë, parashikojmë atë që tha Krishti. Ju gjithmonë jeni të pastër për fjalën të cilët ju dëgjuat. Pra, fjale Perëndisë ka forcë. Kur së pari Perëndia dëgjohet me dëshirën e Perëndisë, pra futet në zemrën tonë dhe zemra jonë ndryshon. Pra është një mrekulli fjale Perëndisë. Është së pari fjale e zgjuarësisë, që do të thotë që të shpegon, drejton, udhëzon fjale Perëndisë zemrën e njeriut dhe njeriun, në
dyshimet e tij, në mungesat e njohurisë së tij, në rrugën e tij, po do të thënë brenda fjalës së Perëndis, Perëndia, kjo është eksperjenca jonë personale e të gjithëve nesh. Jep, do të thënë drejtime, por me fjalën e njohjes zgjidh dyshimet. Është e domosdoshme që të qëndrojmë në mësimin e apostëve dhe në fjalën e Perëndis. Do të thënë është e domosdoshme në veçanti brenda në kishë. Sigurisht dhe në shpinë tonë do të dëgjojmë dhe kaseta dhe CD dhe çdo gjë tjetër që duhet të ta bëjmë, por tjetër është kjo dhe tjetër është që të ngopemi, të ushqemi nga fjale e Perëndis brenda në kishën e Krishtit, që krijeson dhe mbreti është dhe mbulohet gjithë frima e shenjtë, nga frima e shenjtë. Prandaj, kishat vëzër të dashur, që punon një javë, ose kristian, që shkojnë vetëm të djelave, për shumë, në kishë. Do me thënë, problemet që do të përbalojnë, janë me siguri, që bota jashtë të rritet në jetën e tyre, sepse nuk ka udhëzim dhe mësim nga fjala e Perëndis. Me përfundim, që të vinë, të shikosh dhe mos ta kenë mendjen, do me mos të ndryshojnë nga bota, as pak, do vinë këtu dhe të shikosh që nuk ndryshojnë nga bota. Pra dhe jeta e tyre nuk ndryshon nga jeta në botë. Këta janë afër, mos të them në përfundim, do me thënë, janë gati për rënje, janë gati për dobësim. Dhe asem dhe me janë të Biblës, janë afër që Zoti ti largoj sepse janë të vakët. Në kundërshtim, kristiani që shkëmgullës e para, i kujdesshëm, që të interesohet dhe të lutet për këtë, të dëgjoj fjalën e Perëndis dhe Zoti ti flasi personalisht, ashtu me predikimin, me logën e njohjes, me fjalën e njohjes dhe me të zgjuarësisë, ose me fjalën profetike, kë njeri interesohet dhe me siguri do ketë dhe mësim, dhe drejtim, dhe dukje dhe zbules, dhe rritje në lidhjen e ti me Perëndin. Në veçanti, në qofë se kë njeri dëgjon me kujdes, me këmgullje interesohet që të jetë edhe zbatues i veprës, atëre kë njeri do të jetë i lumtur në prezencën e Perëndis dhe jo vetëm do të jetë në rritje, por do të jetë i përdorshëm për të tjerët dhe për ambientin e tij. Shumë serioze kjo. Do të jetë, domethënë, një shërbëtor ose një shërbëtore e Perëndis. Por kur njeriu, ashtu si populli izraelit, filloi atëre avash-avash të mos dëgjojnë me kujdes fjalën e Perëndis, që do thotë që mos interesohen. Filluan të vaken, mos jenë të nxehet. Fjalën e Perëndis të dëgjojnë nga larg, mos ishte shumë, kaq shumë nxehet. Në fjalën e Perëndis, filluan të shkojnë fjalën e Perëndis si diçka të veçantë, të larguar, si nuk na drejton kështu siç duam neve, thoshnin. Para, filluan të shkojnë të largët dhe pas pak të huaj. Dhe me përfundim, që jo vetëm të mos të kenë këmgullje në zbatimin, por më të interesojnë fare për të zbatuar fjalën e Perëndis. Dhe përfundimi, gjërat të tjera do vinë të përmbushin boshllëkun që jo krijohet nga mungesa e fjalës e Perëndis, me të gjitha karakteristikat, ashtu si që thamë, dhe në veçanti, me mungesën e mos zbatimit e fjalës së Perëndis me karakteristikat e reja, që janë mësimet të tjera, Perëndit të tjera përulje, të tjera lavdi, pa këtu një jetë shumë e largët nga drita e vërteta dhe jeta, pa ndaj drejt vdekjes. Pra, njeriu ajo që bën, bet i dhujtar, ka gjëra të tjera të
të dashuroj, ka gjëra të tjera të përulet, edhe ka gjëra të tjera të ndjeki dhe gjëra të tjera të punoj. Pra, këto gjëra të tjera mund të jenë çfarë do tjetër përveç se jashtë nga per Zotit. Nga të tjerë perëndi, nga mësimet e gënjeshtërta, djeri të dashurirat të tjera, mëkate, shkelje, budallëqera, të tjera interesa, të gjera të tjera ndjek, në gjera të tjera përullet, dhe në gjera të tjera dëshiron, dhe për gjera të tjera përfundimisht punon. Ki njeri tani, iku nga zona e bekimit, nga përmbushja dhe zbatimi i dëshirave të Perëndis, dhe erdhi tani më me forcë në zonën e mallkimit, të paktën në dhjetën e vjetër të ligjit, në zonën e atë që kërkojnë njerëzit e botës, dhe në largimin dhe shtëpia e tij mbushet me gjëra të tjera, mbushet me televizora, mbushet me CD-ra, mbushet me revista, ungjilli diku në një vend zë pluhur, dhe të tjera gjëra zë në vendin e Biblës, dhe ai jastëku që vendos në gjunjë dhe lutesh diku tjetër umbet, dhe të them të vërtetën, kur shkoj në shtëpi dhe nuk gjej jastëkun atje ku duhet, mërzitem shumë. Futem në një shtëpi dhe nuk gjej jastëk. Përse, mund të lutem dhe unë mund të shikoj vëllezërit e mi që mund të umbasin edhe jastëket edhe shamit nga gratë, futen gjërat e tjera, qohet krevati dhe vendosen në domën e gjumit, pastaj futen dhe kompjuterat dhe DVD-rat brenda në shtëpi, dhe Krishti largohet nga shtëpia. Pse? Sepse filluan avash-avash të vaken. Dhe përfundimi është i sigurt, vëllezër dashur, dhe ju lutem të jemi shumë të kujdesshëm të gjithë bashkë, në veçanti plejt, vëllezërit e vjetër, atërit, sepse kur fëmijët e tjerë shkojnë gjëra të tjera nuk mund të largohen dot, dhe nuk është çlodhje me duke parë një DVD, por është largim nga Zoti. Je shumë jashtë, domethënë. Por provojni dhe ta kuptoni. Është largim nga Zoti. Ose është drejton për largim nga Zoti. Dhe më shumë nga ne kemi bërë këto gabime, djesa Zoti na mësoi dhe ndryshuam. Por keni kujdes, vëllezër. Sepse papritur, pa e kuptuar, largohemi nga zona e bekimit dhe do arrim në zonë të vështirë, dhe në vendin ku jep frit të keq, do shkojmë fritin ton të largohet, të kalbet, të thahet, të fishket dhe të zëj krimba. Dhe prapë, në qëfëse ndodhë kjo, ekziston pendimi, ekziston kësesa mbrapsh, e kërkon agjerimi, ekziston dhe lutja. Dhe këtu duhet të theksoj që është e domosdoshme të predikojnë familjet ditën e agjerimit dhe përsëfkis dhe lutjes. Është diçka që nuk e zbatojmë tani kote fundit, dhe më kontrolloj shumë ashpër Perëndia. Nuk flas për agjerimin dhe lutjen e kishës, por flas për agjerimin dhe lutjet e familjeve. Gjithmonë themi familja duhet të lutet, dhe mirë ajo familja që nuk ka lutje familjare, dhe mirë ai burri që nuk ka arritur të vendosë të gruaja e tij të luten bashkë si familje, mirë njerë afër është mëkati, dhe afër gruas që nuk ka arritur të detyroj burrin që të kenë një lutje familjare, mirë me asaj gruan, afër është e keqja. Dhe sigurisht, e bekuar është familja e cila predikon
dhe vendos brenda në familjen e vet pendim, kësim, lutje dhe agjerim. Pra është kjo familje ishte bekuar, sepse kjo familje nuk mundet vetëm të respektoj, vetëm Perëndin, mos a themi të përsosur, por të respekton Zotin, dhe Zoti vepron me mrekullira dhe madhështira brenda në jetën e njerëzve. Do më thoni, vetëm njerëz të veçantë, njerëz të vetëm janë më të lehtë dhe më domosdoshme dhe më nevojshme, sepse libri thot, njeriu, gruaja e martuar, mundohet që t'i përkej burrit dhe mirë bën, por një grua vetme duhet të interesohet që t'i përkej Zotit, të njëjtën gjë dhe burri. Burri i martuar interesohet që t'i përkej gruas së tij, sepse ka një detyrim që të drejtoj gruan në shenjtëri dhe brenda në shenjtërisë ta kthej në Perëndin që i adhuroj të shenjtë, të përsosur dhe të pamëkat. Kjo është pra qëllimi i tij. Pra, mendoni një burr që ta shenjtëroj veten e tij dhe gruan e tij, edhe për ta kthej mbrapa gruan tek Zoti, të bekuar, të pa mëkat, edhe të marrë DVD tani, i thotë ajde të shkojmë. Të hapi televizorin dhe i thotë ajde të shkojmë. Mendoni çfarë burri shkoi tani në psitë e Perëndisë. Dhe në kundështim gruaja dhe gruaja tani, që ka urdhërim nga Zoti të marrë familjen e saj, ti rriti në përmjet besimit kristian dhe ti drejtoj për në qilë, të mës ti mbledhi fëmite vegjil e ti thot tani me ndoni e ti vë një sidit e ti ajdi të shkoni një sidit, ti thot qikoni qarë grua mund të jetë në sidit e Perëndisë atë e dhe më thënë praktika jetës, ka praktika e jetës dhe ka dhe praktika e shenjtërimit dhe e kristianizmit. Duhet të zgjedhim, në kjo se duam në shpirtin ton Perëndit jetë Krishti dhe ne të jemi populli Krishtit. Me Perëndin nuk mund të luajmë. Dhe t'ju them, më kontrolloj në mënyrë të përsosur Zoti, që nuk janë predikime që të më duhet bënë sepse Zoti po vjen. Është koha që Zoti po vjen. Në kundërshtim, duhet të predikojmë pendim, të tharasim, ki më shirë për popullin tënë Zot, Zot në ndreq, por dhe ne të marim vendime të prera, vendime të patundura për pendim dhe për kthim të kësë Zotit, që të jemi të përkishëm para Zotit, sepse e themi, sepse me Zotit nuk luet, që datë do të mbjellësh, atë do korësh, pasta, të gjera të pasra, të sakta, pa mendime të para të dita të treta, dhe pa diskutime. Mbjell në mish, do korësh vdekje. Është e sigurt, është 100%. Dhe është e përsosur që solli fjala e Perëndis që çfarë do të mbjellësh do korësh. Mbjellësh në frim, atëre do të mbjellësh, do të korësh jetë të përjetshme, por në do të mbjell në frim, nuk do të korësh jetë të përjetshme. Pra, kujdes, shumë përgjegjësi të madhe ka burri për gruan e tij, sepse është vepra e tij, është puna e tij, dhe gruaja duhet të jetë me, të ketë respekt për Zotin, nuk do të zbukurohet, por vetëm me frimën e mirë. Siç e pranon ky burri që nuk lutet, u lutet, që gruaja të lyej flokët ose të zbukurohet. Të flej si flëbota. Është rrezik vdekje. Mbjell në trup, në mish, do korësh vdekje. Si pranon fëmijët që ti drejtosh në këtë
stad njerëzor, kurse grua mbjell në mish do korrësh vdekje. Më mirë është mos të bësh fëmijë, më mirë është që të mbjellësh në frym dhe të korrësh jetë përjetshme. Dhe Zoti thotë Jeremijës, i thoshja dhe nuk më dëgjuan, dhe përfundimi është u ndryshuan si popull dhe është e rëndësishme që të kthehet njëri si familje. Dhe të ketë atë përgjegjësin ati, unë për shembull, Zoti të më ruaj. Dhe të ketë përgjegjësin gruaja, që të ndryshohet familja nga frima në mish, nga bekimi në mallkim, nga jeta e përjetshme në vdekje. Dhe mos ta kuptojmë sepse nuk ka ai personi që bën komand që ai që duhet nga Zoti të lutet dhe të drejtohet që t'ia thotë. Jo t'ia thotë dhe të zihet si person ose si familje. Këto nuk bëhen ose të kontrolloj. Këto nuk kanë asnjë forcë, asnjë pushtet dhe asnjë plak nuk ka plak në kishë, domethënë nuk ka të kontrolloj dhe të asnjë grua, sepse koka e gruas është burri, edhe asnjë burr nuk ka të drejtë kontrolloj burrin tjetër, sepse koka e burrit është Perëndia, Zoti Jezu Krisht. Por ne na i thot Zoti dhe ne do t'i themi. Dhe ne e dita është që ne do t'i zbatojmë që predikimi jonë të mos jetë në fjalë, por të jetë në vepër, që të respektojmë Zotin dhe Zotin e përfundimet e mira. Ashtu si që ndodhë në kishë, që kanë përgjegjësinë predikusit plejt, ose kush janë vëllezërit e vjetër, me shembull, janë shembull i brenda në kishë, por dhe brenda në shtëpi, në familje, ka burri përgjegjësinë dhe gruaja ka përgjegjësinë dhe ajo, po dhe biri i madhë, dhe a i ka përgjegjësinë dhe pushtetin dhe për më të vegjlit, dhe gjithë shumë e radhë. Dhe thot Perëndia, thash, por nuk më dëgjuan. Dhe përfundimi, ecën si pas oreksit të mbrapsht të tyre, pra, si pas oreksit zëmrave tyre të mbrapshta. Zotit në ruaj, një kish e vetë, e plotë, të eci si mbas oreksit të zëmrës të tire të mbrapsh të pastorit dhe të pleqve në kish. Friti vdekje. Të eci një familje si mbas dëshirës të zëmrës të mbrapsh të atit dhe të nënës. Të zëtë në arruaj. Dhe përfundimi ju thash, i mësova dhe nuk zbatuan dhe u munduan. Për kjo është e kaluara, dhe tani dhe më keqja akoma. Tani më keqja akoma gjerat. U gjend shkelje midis banorve të Jeruzalemit dhe të Judës, sepse u kthien akoma më shumë në padresi dhe mëkat, të atyre që nuk dëshin të gjoni fjallën e Perëndisë, dhe shkuan dhe u përullën para Perëndive të tjera, lavdëronin Perëndive të tjera, jetuan në gjendje të tjera mëkati dhe shkelje më të këqija, e prishën komplet atë beslidhjen, pra, përfundimisht, beslidhjen që bëra, nuk bërën do me thënë asnjë gjë nga to që thosh fjallë e Perëndisë. Jo, nuk u kujdesen të përmbushin me këmgulje, por nuk bën asgjë nga ato. Dhe ta shkojmë këtë. Nuk shkojnë në kish çdo ditë. Nuk luten. Si familje, çdo ditë. Dhe ndoshta dhe aspak. Nuk lexojnë si familje, çdo ditë dhe ndoshta aspak. Nuk agjerojnë si familje dhe ndoshta aspak. Nuk diskutojnë gjërat e Perëndisë, nuk veprojnë, nuk punojnë për
për gjërat e Perëndis, dhe ndoshta as pak. Nuk duan, dhe këtu arritin vëllezër dashur në momentin më kryesor, nuk duan gjërat e Perëndis dhe ndoshta as pak. Dhe këta njerëz pra, do gjen Perëndit e tjera dhe thot fjala Perëndis, do sjellë kohë të këqija të kata që të mundin mund të largohen nga këto. Do vi koha dhe ata nuk do të largohen. Nuk do të ketë shërim, nuk do të ketë shpëtim. Nuk do ketë, nuk do të pranohet kthimi i tyre. Dhe duke futur në këtë më një gjendje të veçantë, të përfundimit të përsosur, të fund, të vjetë mund jetë jashtë kishës, si i larguar, ose diçka një largim tjetër, ose brenda në kishë, një drahmi e umbur. Kur brenda në kishë, atëre dhe të shkojnë të kërkojnë ndihmë nga Perëndit tjera, dhe shkojnë, sigurisht, dhe vend të kërkojnë ndihmë nga puna e tyre, mos të shkojmë, jo si Perëndi dhe ju dhujtar, do të shkoni, kërkoni ndihmë nga mit, nga miqjet e tyre, do bëhen shoqëri të tjera, do kenë kërkesa të tjera, interesa të tjera, do shkojnë të shkojnë shoqërira më të mira, një shoqëri më të mirë, më jetë më ndryshe, ngushëllim më të mirë e dashurim më të mirë. Më të mirë besim. Por, ndihmë nuk do gjejnë. Ndihma nuk do ekzistojë. Prandaj për këta, Jeremia mos u lut. Sepse, dhe të kthente kë mua, unë nuk do t'i dëgjoj. Dhe me problem, thot zotit tani, çfarë punë këti ki lutesh për problemet që ke? Mendoj se do dëgjoj dhe do bësh si kur ishe më për para? Mendon se do kthesh të këti? Unë të thira, kur të thira si fillim, uli me gjethet të mira, një uli bukur, këtë shikoj njeri të ndritëshëm dhe një uli me shumë frytë të mirë, por të gjitha këtë ti largove me njerë dhe unë të largoj me njerë e të mershme, nuk është vëllezër të largoj Zoti, Zoti na ruaj dhe kujdes, para se të vëjmë më poshtë, kjo bëhet pak, avash me. Dhe kjo është frika që du të kemi në zemrën tonë. Avash. Rënja, avash. Pak nga pak. Prandaj është e nevojshme dhe domosdoshme se ashtu si njëzit bëjnë kontrol për shëndetin e tyre të ndodhen se që mos ka në një problem ose në një sëmundje dhe nuk i kanë kuptuar. Është nevojshme që dhe ne të bëjmë kontrolin frimëror, të këndrojmë bashkë me familjen tonë, ku ndodhemi, grua, ku ndodhesh buritim, si jemi, çfarë bëjmë, si jetojmë, ku gëzojmi, sepse gëzojen që të shkelin fjallën e Perëndis. Gëzohen në mëkat. Kush është gëzimi jonë? Kush është dëshira jonë, çfarë duam në jetën tonë, çfarë kërkojmë së pari të bëhet, çfarë është kërkesa më për nesër, si njerëz, si njeri, si familje, si çift, si familje. Dhe vazhdon Jeremia, duke parë më, largimin e ashtu si që zbuloj Perëndia. Unë besoj se asnjë ose shumë pak jemi në këtë vend që na do Perëndia.
uroj që Zotit na zgjoj, që të na japi kthim, dhe të kthehemi të paktën në dashurinë e parë. Në kjo se jo, më tepër akoma. Në këtë gjendje, thot Jeremia, tani dëgjoni. Dhe më tha, Perëndia, njohje dhe njoha, duke thënë këto, çfarë mëkat ka bërë populli. Duke dëgjuar këta fjalë që Zoti më tha t'i them, thot Jeremia, më dha zbulim dhe njoha veprat e tyre dhe fjalët e tyre kundër meje. Filloi më zemra të ndryshohet, para kjo është nga veprimet e fundit të largimit, të ndryshohet kundër punëtorit të Zotit, të shërbëtorit të Zotit, që fletë fjallën për dhe kuptova, duke sen fjallë kundër mua, të ashkatrojmë atë. Të mos në thot fjallë të tila. Mos në kontrolloj. Të presim pëmën dhe të zhduket fryty. Dhe Jeremia u trumak, u trëm. Dhe thash, unë i dashuroj ta. Unë i them se Zoti më thot dhe unë i them me dashuri. Zot Perëndia im, ti je ai që gjikon drejt do t'i lëshosh, ti je ai që provon zemrat. Unë tek ti e drejtova gjikin tim. Më gjikojnë nga kudo, flasin kundër meje fjalë të këqija, por unë vit e këti Zot Perëndia im. Dhe i tregon diçka më tepër tani. Kështu thot Zoti për njerëzit e Ananothit. Ananothi është lindja vendlindja e Jeremis. Pra dheuti, atje ku lindja, atje ku rrit, atje ku jeton. Dhe të shim kisha e ti, ati ku banon. Pandaj vëllëzës të dashur, kur një njeri largohet nga Perëndia, e gjeja e parë që thot, është, thot që kjo dashuri nuk ka dashuri, kjo kish nuk ka dashuri, dhe pasaj vazhdojnë, është e ashpër, thot. Të them nga eksperienca këto, dhe pasaj vazhdojnë, është e keqe. Vjë shkelëse dhe pasaj vazhdojnë. Nga këndë e tuti vazhdojnë shdo loj gjëkimi për ta. Djesë arrit në uretje, Zotë në eruaj. Po, falemderojnë Perëndin, sepse Perëndia është çuditshme, por është e vërtet, ne tregon shumërë. Ju kam thënë. Disa ngjarje, si që Zoti me i tregon, dhe të tjera dhe të tjera, më kujtojet, do t'ja sejmë për sëri këtë të shkoni si vepran Zoti. Êshtë një nga shembujt e vjeta që ju kanë thënë dhe tjetër, kishe ardhur një vëlla, me vajzët e ti këtu, që ndronë të lutej, une kisha afruar, kisha dashuruar, endihmoja, gruaja e tij kundështonte. Një ditë kur mbaroi kisha, e afrojm, qëndroja para tyre, ai nuk më shikonte. Dhe shikonte një motër. Dhe thosh me forcë, ose unë i dëgjoj ato që mendonte. Por unë gjithmonë isha para tyre dhe ai nuk i dëgjonte njëri tjetër, vetëm unë. E thoshte me fuqi dhe thoshte me një z mbushur mëkat, do të të rregulloj unë ti. Që më bëndet të vështiren, dhe të tjera, dhe të tjera. E shkoja dhe kështë angelu pa zë. Kur më baroj, më thot, aleluja, vla. Aleluja, e them dhe unë. Po pëse më të regoj Perëndia këtë? Dhe ishte njeri që ishte ujkë brënda në kishë. Dhe me të vërtet, për paket i që bë, kërkon dhe borgje, dhe unë të shkja mos i ibni. Shkoj në kishat e tjera, i mori borgje dhe u largua pështë. Nuk është vetëm kjo vëllezër, ka shumë gjëra nga tregon Perëndia, jo vetëm mua, të gjithë ata që punojnë për veprën e Perëndis. Na paralajmëron Zoti, na paralajmëron me imtësi që janë të pabesueshme.
por jo sepse e Zoti kështu që të na mësoj, por të dimë se si të sillemi për të mirën, për shpëtimin. Dhe tani, kur e lexova, thash, Krishti im, ti je i drejtë, të gjitha e ke të shkuajtura brenda, të gjitha e ke të shkuajtura. Dhe me tregoj sa të Jeremia dhe kuptova dhe për patriotët e mi, të cilët thoshnin, mos profetizoni e mërë të Zotit, se të dëvdesish nga dorë tona. Ne do të dëvdesim. Për këtë thot Perëndia, këtë thot Zoti i fuqive, dhe them dhe diçka tjetër. Jo shumë, pak herë, Zoti më ka vendosur brenda në shpirt dhe shikoj, dhe dëgjoj. Gjende me gojë hapur, ngele me gojë hapur. Nuk luhet Perëndia, vëllezër. Prandaj duhet të kemi shumë të kujdesshëm. Shumë të kujdesshëm. Çfarë themi? Çfarë thua me burrin tënd? Çfarë thua me gruan tënde? Zoti të na ruaj. Është e nevojshme të trëmbemi nga Perëndia. Zoti po vjen. Dhe të themi, pendohemi, Zot, për të gjitha pendohemi. Kthehemi të këti. Shumë herë, këndej ku jam nga tribuna, më të tregoj si zumë një njeri dhe më të tregoj në zemrën e ti. Nuk e bën Zoti këtë më talli, por është frikë, është para të jemi shumë të kujdesur, vëllezër. Nuk është e keqja të shkojmë fëmijë tanë që të flasin si tani. Fëmijë janë. Po e keqja është, vëllezër të dashur, të shkojmë zemrën e tjetrit që të na tregojë Zoti. Atje është si në lotët tanë, me të qarë. Sigurisht që shumë herë zemra është e lulëzuar si një karafili bukur, si, po më kujtojt njerë me aromë, të miris, të mbaj herë të mirë dhe zhgëzim. Por Zoti të na ruaj. Zoti të na ruaj e të na drejtoj gjithmonë në dëshirat e Tij. Prandaj duhet në zemrën tonë, në jetën tonë, në familjen tonë të mbretëroj frika e Perëndis. Mos e lësho vëlla motrën, gruan tënde ose ti motër burin tënd që të thotë. E mirë është, se do bjen, unë kam rënë shumë në këtë gabim, po falënderoj Zotin, më thotë gruaja, pusho, dhe më thotë, dhe gruaja ka rënë këtë gabim, pusho i themi, dhe unë mos mbleksemi ne me këto, se kur fletë shumë, bënde mëkat, kur fillon biseda dhe flasim për vëllezër të jetë, në kjo se nuk pushojmë, në fund do bëjmë mëkat, në kjo se nuk kemi si shëmbuj, do bëjmë mëkat. Dhe të më katosh tek mua nuk është gjë, dhe unë të më katosh tek ti nuk është gjë, por të bëj mëkat para Zotit është gjë e keqe. Të kujtoni që tha Ilia fëmijëve të tjerë, të bësh mëkat tek njerëzit do bësh një flijim dhe do të falesh, po të bësh mëkat tek Perëndia çfarë do të bësh? Zoti na ruaj, vëllezër, se Zoti po vjen, ti jemi si familje në shenjtëri dhe në pasërti. Gënjeshtrat e vogla, Zoti na i fal, në qoftë se i tham, por zemrën e prishur, na i fal, Zoti, por nuk do të shkojmë në fytyrën ton, fytyrën e Zotit ton. Pra, le të rregullojmë zemrat tona, mos e lëshojmë rënjë të idhura brenda në zemrat, mos e lëshojmë fjalë të prishme, të kalbura, që të vinë nga fjala jonë dhe mos ta shkruajmë me fjalën e Krishtit. Le të gjitha le të shkruajmë, të gjitha. Çfarë kemi thënë? Të kërkojmë gjakun e Krishtit, të shuaj. Të shuaj se të kemi përpara në apat e Krishtit. Në rrokje në këtë mundësi, kemi mundësin, tani këtë do lutemi, të vi gjakë e Krishtit, të shuaj të gjitha dhe të umbasin, mos të dalin për sëri për para në, dhe të kërkojmë nga gjakë e Krishtit të në pastrojë në zemra tona. Dhe dhe shkoni vëllëzër të dashur, sa mirë, sa bukur dhe sa ndryshe do jetë Perëndia me ne, dhe sa më
lidhjet e ngushtë do kemi me Atin Perëndi nëpërmjet Jezu Krishtit dhe frymës së Shenjtë.